Luis Eli dhe Kiara Tito, të dy së bashku kur ushtri në krevatin e Kiarës biseduan me zëtë ullët, por ja zbulohet biseda e tyre sekrete që bën ditën e djeshme. Shumë kanë qënë kureshtar për të ditur se çfarë bisede bëri Luizi me Kiarën, të cilën e bën me zëtë ullët, me zë më të ullët se zakonisht në fakt. Por ajo që vjetë reor se Luizi bashkë me Kiarën ka biseduar rreth marrëdhënies së tyre dhe se si mendojnë ato se mund të shkoj jeta e tyre në çift nëse do t'jem bashkë Big Brother VIP Albania dhe çfarë do të ndodhë nëse ata të dy pa diskutim do t'ken hapsirat e tyre në jetën e gjithë secilit, pra duhet të respektojnë gjërat individuale dhe gjërat të cilat të mbase mund të prekin personin tjetër. Ndërkohë në këto momente të romancës të tyre duket se Kiara është ajo që po dominon më tepër përsa i përket dhënjet të këshillave dhe distancimit që ajo është munduar të mbaj deri më tani me Luizin, por kjo gjë duket se Luizin e ka bërë më të afruar me Kiara Titon.